Të akuzuarve. Të shohim procesi është mjaft po- i vështirë, po besoj që në fund do të me marrë serioze ajo aktakuzë mm -hmm. e mhm. prokurorëve, ku thirren si dëshmitarë njerëz që folin 2 ditë, 3 ditë marrin kohë kot para liderëve të UÇK-s, ai zotnia i Kaçanikut, i cili fare nuk jeton në Kosovë, e që në fund del që ja ka vjedh dikush një viç, po. e akuzon do farë kojshitë e vet, ndërsa jep përgjigje para Hashim Thaçit dhe para krerëve të UÇK-s. Kështu që qëto është e meta më e madhe e kësaj aktakuze, e cila është ngrit mbi bazën e dëshmive të rrejshme të shqiptarëve të ndershëm të Kosovës dhe duke bashkëpunu me prokurorinë speciale të Serbisë, që ju ka ngrit aktakuza këtyne njerëzve, e ai quhet dëshmitari, i cili fare nuk jeton në Kosovë, edhe flet 3 ditë për një viç, qysh ja kanë vjedh një viç, edhe ja ka pre ai kojshia për inati, se kanë pas do telashe ata në mes veti, njëni pilltare, tjetri në UÇK, ose tjetri që ja kanë marrë një kali UÇK-ja për me bartë arme, e ai shkon e jep dëshmi në gjykatën e Hagës kundra liderëve të UÇK-s. Po, Kjo s'ka ku me shku më poshtë e më marre se sa kjo gjykatë që ka ra. Për këtë arsye, këta njerëz meritojnë mbështetjen tonë. Sepse dëshmitarët atje, ai që ka dikon të vranë, unë s'po them le të lyp drejtësi gjithka. Po ku do me lyp drejtësi te Hashim Thaçi, te Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Rexhep Selimi? Ku e ka ditë Hashim Thaçi, çka jam ka bo unë në fshatin tem atje? Po që kjo do të më dëshmu, që kjo do të më dëshmu, Hierarkia UÇK-s, po nuk, po është njëra pi formave, po nuk ka funksionue ashtu qysh ata pretendojnë. Na tashti nuk duhet me thonë që s'ka pas krejt UÇK, se po i bjen që atëherë s'ka luftu kërkush. Po. Megjithatë, te na ka pas vullnet. Mm Po na s'e kemi njoft hiç Hashim Thaçin që është Ju s'e keni njoft, s'e keni ditë? Po, po jo, marë burrë, s'e kemi ditë hiç kush është. Nuk ka qenë. Hashim Thaçi s'e kemi ditë kush është. Kush është s'e keni s'e keni ditë fare, s'e keni. Po s'e kemi ditë, unë kam ra herët në burg, po jo. Mhm. Na kemi pas komandantët lokal, po. komandantët e zonave, që më larg s'kemi pas ku, as me mendu. Kë e keni njohur si autoritet, Zeqiri? Ramush mm. Haradinaj. Ramush Haradinaj, po. atje. Po ju, uh, Qeriqi? Në pjesën në cilën kom qenë, unë në fillim kanë qenë, do thot, se kemi vepru në atë kohë shtabe lokale, kanë qenë po. njësite dhe unë e kom pas një, një komandant, një kushëri, po...